Në Opojë, përgatitjet për iftar nisin që herët gjatë ditës. Nëpër furra përgatitet një nga shoqëruesit më të zakonshëm të sofrës, pitalkat. Në këtë zonë ato janë disa llojesh. Por se çfarë dallojnë dhe si përgatiten na tregon zanatliu hap pas hapi, nga zënia e brumit, formësimi deri te pjekja në furrë. Ky e do një procedurë tash mu gatue, me ardhë pak, për një gjysore me ardhë, mandej me punu që këtë mënyrë kështu. Furra do të jetë nxehat për këto, për këtë lloj pitajkës. Sa ma nxehat jetë furra, ashtë ma kvalitet del kjo pitajka. Qëtu janë dy lloj pitajka i boj unë, që kjo një lloj e qes me tepci, ju thonë na pitajka të kuqe. Zakonisht i marrin këta nëpër restorane ka janë, ka bëjnë iftare, dhe janë ma, ma qëndrueshme për syfyr, jesin ma të buta, edhe ato tjerat i bëjmë ato, ato pitajkat e Prizrenit ato. Pjesë e kësaj pune është edhe Haris Rexhepi, i cili prej vitesh merret me përgatitjen e pitalkave për banorët e zonës. E veçanta e tij është se, përveç punës në furrë, ai shërben edhe si imam. Unë jam Haris Rexhepi, jam djali i pronarit kësaj furrës. Përndryshe, unë jam e, në punën time, në profesionin tim jam hoxhë, imam, në fshatin Zgatar, në të cilën unë kryej punën e imamit, hatibit, mualimit, dhe jam imam i rregullt që një vit e gjysëm gati jam imam i rregullt në atë fshat. Kështu që gjatë kësaj kohe unë shkoj i fali namazet, pra prijë namazin e namazet ditore të rregullta dhe kthehem këtu në furrë edhe punoj edhe si furrtar, edhe si imam në të njëjtën kohë. Ai kryen ritualin e faljes, e pas përfundimit të namazit ai kthehet sërish në furrë për të vazhduar punën dhe për të shpërndarë pitalkat për njerëzit. Në këtë mënyrë ai është pranë komunitetit si në shërbimin fetar ashtu edhe në atë të përditshëm. Janë profesione që kërkojnë, kanë të bëjnë me minuta. Namazi i ikindisë ka minutat e vet dhe duhesh të jesh i saktë. Po ashtu, edhe profesioni i furrës dhe i iftarit sidomos, ka vështirësitë e veta sepse edhe kjo i kërkon të produkti të jetë i gatshëm në minutat e caktuar. Produkti duhet të jetë edhe i gatshëm para iftarit dhe ne duhet t'i kemi shërbyer të gjithë myshterit para iftarit. Pas iftarit, pastaj nuk vlen më ajo. Në këtë zonë Ramazani shoqërohet edhe me traditën e veçantë. Kohë para iftarit, në rrugët e fshatit shpërndahet qeshkeku, një ëmbëlsirë tradicionale që përgatitet zakonisht për raste festash. Për ta marrë këtë ëmbëlsirë, shumë banorë ndalen përgjatë rrugës, disa madje ndalojnë edhe makinat, duke pritur me radhë për të marrë nga kjo ëmbëlsirë që shpërndahet për të gjithë. Receta e plotë e saj është ruajtur me fanatizëm në familje ndër vite, ndërsa për mënyrën e përgatitjes na tregon mjeshtri që merret me këtë ëmbëlsirë. Qitet uji, në ujë qitet gruni, gruni zihet, deri kur të fillojë mu zie grunit i qesim qumsht, edhe do me përzie, deri kur të zihet, kjo është e ka, nuk mundesh me të kallzue me recept, po duhet me pa me sy, kjo është traditë familjare që kemi mësue na. Nuk ka për shembull që kaq orë, që kaq minuta, që kaq litre, nuk ka gjo fikse. Kjo varet qysh o gruni, varet sa kadale zihet, Varet ku zihet e preferohet në prush mu zie. Sa ma shumë të zihet, qaq ma shumë e do qumshtin. Sa ma shumë qumsht, qaq ma mirë. Në batë, në fund krejt, i qitet sheqeri simbas shijes edhe. Shpërndarja e saj konsiderohet edhe një vepër e mirë, një formë sadakaje që shpreh solidaritetin dhe kujdesin për të tjerët gjatë muajit të Ramazanit. Teksa minutat kalojnë, radha i vjen edhe një zakoni tjetër të kësaj treve, marrjes së ujit në kroin pranë xhamisë së fshatit Bellobrad. Ky burim që besohet të jetë qindravjeçar, i njohur për ujin e pastër e cilësor, është një pikë ku banorët ndalen për të mbushur ujë. Për ta, uji i këtij kroi ka një vlerë të veçantë, pasi është pjesë e një tradite të hershme që vazhdon të ruhet edhe sot. Mes punës, besimit e solidaritetit, Ramazani këtu vazhdon të ruajë vlerat e zakonet që kalojnë ndër gjeneratash.